Komisioni Europian në emër të Bashkimit Europian ka akorduar sot 90 milion euro për Shqipërinë në kuadër të programit të tij të ndihmës makro-financiare për të zbutur pasojat e Covid. Lajmi u bëj ditur nga zyra e Bashkimit Europian në Tiranë, ndërsa ambasadori BE-s Luigi Soreca përmes një postimi në Twitter theksoi se me këtë veprim Bashkimi Europian tregoi se gjendet krah shqiptarëve në luftën kundër pandemisë dhe pasojave të saj. COVID-19 nuk një kufi. Bashkimi Europian qëndron në krah të Shqipërisë dhe qytetarëve të saj në këto kohë të vështira. Ky disbursim i parë prej 90 milion eurosh do të kontribuojë në zbutjen e pasojave të rënda socioekonomike të pandemisë, duke mbështetur kategoritë më të prekshme. Shqipëria është i teti vend që merr disbursim nga paketa emergjente e ndihmës makrofinanciare prej 3 miliardë eurosh për 10 vende partnerë të zgjerimit dhe fqinjësisë, që synon të ndihmojë ato të kufizojnë pasojat ekonomike të pandemisë korona. Fondet e ndihmës makrofinanciare do të vijnë në dispozicion për 12 muaj në formën e huave me kushte shumë të favorshme për të ndihmuar këto shtete të mbulojnë nevojat e tyre urgjente të financimit. Së bashku me mbështetjen e Fondit Monetar Ndërkombëtar, ato mund të kontribuojnë në rritjen e stabilitetit makroekonomik dhe krimin e hapësirës për të lejuar shpërndarjen e burimeve. Transakcioni sotëm pason miratimin e një memorandumi të mirëkuptimit me Shqipërinë, i nënshkruar në tetor të vitit të kaluar, i cili përcakton kushtet e politikës që duhet të plotësohen për disbursimin e kostit të dytë prej 90 milion eurosh, lajm ky që u konfirmua sërish nga ambasadori Soreca. Ky program është një demonstrim tjetër konkret i solidaritetit të Bashkimit Europian me Shqipërinë dhe qytetarët shqiptar në këtë kohë krize të papar. Këto kushtet e politikave lidhen veçanërisht me përmirësimin e qeverisjes dhe rritjen e mirëqenjes sociale.